Do të kaktu dërmiu, nuk dolë shatartë, jo, ata nuk dolë shatartë e dërmiu të, jetë këtë rinë këtu, jetë, mëre, të rojnë si njerës, nuk kemi, si jam emigrorë, mëre, s'kam kjena, s'as që vënd, s'mëllati të bëjë këtë dërin, pës malan, sepse doli, është djali jilë, që vajtë i komisionë, për vetë, edhe kishë në nërgurë atë atijet, që tha e drama telefon, Jorgos, kër fitoj Beleri, o, go mari, tha, rama, të duke në historik kjo, nuk të duan ti marjo të të, që humbe, dhe i ku gora me deputetet, Vullet sina e ikën me kokullur, kështu që ko marë ikën. Ja, këta janë, se doli fjor Beli, doli djali i më mëre, se fitoj Beleri, dhe e futën Beleri të një burg, se me pa fakte pas gje. Ku ke parë tu mëre, ku ke parë mëre, dhe në zorë i natë me njerë për një ditë. Legalizimi është datë të 16 i pesti, ata mërë me njerë, ovën për shtë gjitha. Të falenderoj, do presim për parë.